Maja, tu mi qenë më kisë fëqinë për saqo, që më bërë vokës sa më mirë si më me mirë. Që të ka sa më ngoja dhe bërë, e kisë që u prima mundetë, kaj? Ti e di, zinjore kam bërë nga pa mundetë. Shëruatës. La situazione a momenti si va bene. Non voglio capire. Sa.